Nëse dëshironi të studioni në shkenca teknike e jani bashkohuni me gjeneratën e 15 të studentëve brucosh, studimet profesionale 2 vjeçare me programe të veçanta dhe mjaft atraktive për tregun e punës, studimet bachelor, logistika dhe transporti, trafiku aeror, inxhinieria e trafikut rrugor, trafiku hekurudhor, inxhinieria postare dhe telekomunikacioni, studimet master në 3 specializime, siguria rrugore dhe aksidentet, transporti, trafiku postar dhe telekomunikacioni. Projektet kapitale në infrastruktur të financuara nga Bashkimi Europian kanë nevojë edhe për ju, për kuadro të reja, Kolegji i Shkencave të Aplikuara Teknike Tempulli.